do shta me Shtigonën, me tregu Rostin, kër imi taku një dorësëm. A, mullë Rostin. Kër imi taku një dorësëm, kër ka qenë urimi me dikon tjetër aty dhe reagimi në urimin kër e ka po gonën mas shumë vjetëve. Tash, tregu gonën ti. Hajde. Po, urimi ka qenë 5 vjetë atër kër kemi performu na me i lerët. 5 vjetë sëm ka tregu djali, edhe urimi... Do me bom të kërë kemë në letësha, qka je? 39, ma dhe 45 vjetë. 5 vjetë. Edhe Robi, urimi më koni dashurum në mua, dina ta fëmija që kam fokus një këngëtore dhe... Edhe unë një më koni valoj, se dhe nësë një më koni të gjemaj marë që ki. Unë një më 13 vjetë që më koni. Po, i vogël ke qenë, veç kure kemi të akun dorsëm, dhe më thonë urimin, edhe urimi më ka këshyrë, më ka këshyrë, se kom njofë se kuj shëri djali shbobur. Edhe ju ka thonë me konë ka qenë, nuk e di, ka thonë kjo është dashuria ja me parë për mu. Po, tregoj. Edhe, kur po më kalëcën, mu thonë, një murimi djali të arës në serit, ta shka? Ti e ki porët në serit që shurit, njëtë më kjo. E kështë që të ashe e mërore, me dhe i pokull kërë këtë qenë, jemi konë bashkë, të ashe dhe... Këna qenë një grupë shumë interesantë dhe në atë ko, do me thonë me punu me band, e ushtri me bëjshim. Të shemi që përshëndesim shemi në i lirëve edhe në serin që në konë shukët pandoshëm edhe muzicienta shumë profesionista ma vjetër këna mësu shumë për të nëve edhe unë edhe Arlindi në prapendikim që atë rrugë me probende në nëstop ushtrujnë po të thonë sinqeresht po ushtru që mille milioti edhe në fitness që përshkër atim pak a jo ka furcini ja ka furcini muzikë milioti gjithmon ka ushtru fitness. Po edhe muzikant i mirë, edhe Menzi s'ku prit morë me t'ka vëzut drejtë. Falinderit shumë. Ku ka bendu në Menzi s'pres? Atëre, Robi, kur kem fillu sezon në dytë, kem endu për Musafir bashkë, se probendi e unë e Gonja, gjdo pun që e bojme, bojme bashkarisht. Ulmi në tavolinë dhe i qesim temat, i shufi, kur kem disetu për Musafir, dhe më ndoshta ke qenë ndaj Musafiri, ma i doshën në listë në ranën e porë, tu e ditë show-ën tënë, atmosferën tënë. Vish me të pak pa e kuptu një sen. Marët, kur tha Gonja, u konë urimi i dashuru mu. Ti sprit asë një sekundë, thaj adhënim, konë i dashuru mu të. Gonën e dëshën na ketin, akon ati moshkin bend, gonën e dëshën se u konë e vetë mja femën edhe si motër. Dëmë thonë, tri jemi konë aty, unë Arlindi, doja i Milotit, e ata tjetin konë ketë pak ma djetër, po na me nguzë dikush aty adin muzikë, se gjithë natë këna bojë 60 natë, 0-100. Edhe me këshyrë dikush anë me nguzë në esenë gjelëzeshëm. Këte e kumë pas dhënë e vogël. Dëmë thonë, foti njëjtë e ndjekë gonën prapë se në intervjis që ishim, i tha gonës kur kimu martu, tha kur të mjepim vlaznia. Po. Dëmë thonë që kjo për... Po është fatë, Moni, është fatë, se dëmë thonë atë ku i lirët kanë qenë njëndër grupet matë mira. Fatë është edhe tash me probendin, kështu që mirët tha dhe Robi, se për nema kështë ekipa, kështë grupa, edhe artisti një të shumë ratë, dhe performansat i bërë maratë, dhe... Normal, o vetë asë të misë më bërë. Jo.